U nënshkrua marrëveshja për mbikëqyrje të punëve ndërtimore në korridorin 8 dhe 10D, ndërsa nesër do të fillojnë negociatat me konsorziumin amerikano-turk Bechtel dhe Enka, i cili do të ndërtoj 4 akset e autostradave në gjatësi prej 120 km. Kryeministri Kovacevski tha se ky projekt është projekti më i madh kapital infrastrukturor dhe se ndërmjet të projekteve të tilla mundësohet të zhvillimi më i shpejt ekonomik i vendit. Ndërtimi i akseve të autostradës së korridoreve 8 dhe 10 është me rëndësi të madhe për ngritjen e nivelit të cilësisë së infrastrukturës rrugore dhe komunikacionit, me çka dhe më shumë do të theksojmë pozitën gjeostrategjike të Republikës së Maqedonisë së Veriut, që përmes këtyre projekteve do të bëhet rruta e pashmangshme e transportit në rajon dhe më gjerë, tha Dimitar Kovacevski, kryeministër. Ministri për Transport dhe Lidhje Blagoj Buçvarski tha se ky projekt përfshin ndërtimin e 120 km akse të reja të autostradës, për çka janë paraparë që të shpenzohen 244 milion euro. Drejtori i IRD Engineering Paolo Orsini para nënshkrimit të marrëveshjes tha se do të bëhen të gjitha përpjekjet që këto akse të ndërtohen me cilësi më të lartë. Ky projekt përfshin ndërtimin e akseve Trebenisht-Struk-Qafthan me gjatësi prej 22 km, Gostivar-Bojkoçan me gjatësi prej 30 km, Tetov-Gostivar 27 km dhe aksi koridorit 10D Prilep-Manastir me gjatësi prej 43 km.